Ekipet e kontrollit mjekësor kanë dyshuar për 8 prekur nga koronavirus në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë konfirmon zyrtarisht se në laboratorët e Institutit të Shëndetit Publik kanë kryer analizën për COVID-19 deri më tani 8 raste të dyshuara, por asnjë s'ka rezultuar i prekur. Më herët gjatë mbledhjes së task force-s, autoritetet raportuan gjendjen. Virusi nuk kërkon pasaport për të hyrë në Shqipëri, si nuk ka kërkuar asnjë punë tjetër. Për momentin, si pas Ministrisë së Shëndetësisë, kufit me Italinë do të vazhdojnë të qëndrojnë të hapur. Si pas shkallës së rrezikshmërisë, do të marrim edhe masat përkatëse. Aktualisht, unë e thash, Shqipëria nuk ka asnjë rast momentalisht të prekur nga koronavirusi. Për situatës e krijuar në vendin fqinj, në Shqipëri janë dyfishuar ekipet shëndetësore dhe kontrollet në porte, aeroporte dhe pikat kufitare toksore. Ka 4 inspektorë në çdo tunë, të cilët bëjnë për momentin jo vetëm intervistimin e pasagjerëve, por dhe matjen e temperaturës. Listat e pasagjerëve po i marrim rregullisht nga kompanitë ajrore, që në rast të një rasti të suspektuar, ne të kemi mundësi të bëjmë më mbrapa hetimin epidemiologjik të rastit. Ndërkohë, gjatë mbledhjes së task force-s me specialistë të shëndetësisë, ministra Mënastir Liu tregoi se ka firmosur një urdhër për kontroll të shtuar të kushteve higjienosanitare në institucionet arsimore në vend.